O ju që keni besu të madhin Zot, t'ju tregoj për një tregti të ndershme që ju shpëton nga zjarri i tmerrshëm që djeg. Vetëm një tregti dhe biznes që në të s'ka risk, vetëm fiton, po fiton shumë. Është lidhja dhe vepra e mirë. Dhe e shpjegon ajeti thot, aty ju tregoj për një tregti të ndershme që s'hum kur dhe ju shpëton nga dënimi i zjarrit xhehenemit, të besoni thellësisht, sinqerisht, mallëngjish dhe me dashuri Zotin e gjithësisë dhe profetin e tij Muhammed Mustafa alayhiselam. Kjo fillimi i tregtisë që s'humbet kur. Pastaj thot, mbas kësaj kjo mos mbesi teorike. Kjo mos mbesi kaotike. Besova shëndosin e madhë gjithësis dhe e kuptova. Besova Muhammed Mustafa a.s. dhe ndoqa. Jo e besova teorikisht dhe besova Zot dhe profet dhe vebrat i kam shejtan. Nuk vlenë.